fshatin e popullit Erinda Balanca, por ndërkohë jemi tek pjesa shumë intime dhe shumë private. Po të më tregosh gjithçka tani në lidhje me këtë centër kaq të bukur që keni sot në studio. Si është historia e tyre konkretisht tani? Atëherë unë ju thash pak që vi nga një familje me tradita dhe thonë që stërgjyshja ime nga babai ka qenë shumë e dhënë mbas të bukurës. Që do të thotë që ka pasur gjithmonë qef edhe përsa i përket gustos, shijeve, fustaneve të veshurit, arturinave, bizhuve, gjërave të tilla, ka qenë shumë e dhënë dhe shumë e pasionuar. Dhe her pas here gjysha ime tregonte që sa herë që donte tha nëna që të qepte do një fustan, thoshte, hajde Shazie, shkojmë të dyja bashkë të qepim një fustan. Gjysha ime thoshte, jo mi, unë nuk du, kam mjaft, pse të qep? Hajde se është mbare, thoshte, thon, do feruja të veshit të qepi fustan për vete dhe nuk ja qep edhe vajzës. Pra gjithmonë e kishte këtë merak, sepse donte që kishte, ka qenë shumë e dhënë mbas të bukurës. Dhe duke qenë se kishte vetëm një vajzë të vetme, ajo i bëri dhe realizoi një paj të jashtëzakonshme gjyshes time. Kjo tregoshe, do me thënë që ka qenë shumë e detajiste edhe kuptoj që këto gjëra, do me thënë, finesat kanë qënë pjesë e saj, apo dëshire saj, dhe i bërë një koleksion të jashtëzakonshëm. Ajo është e bërë me gjilpër, po, është e bërë me petë holl dhe me gjilpër, dhe do një kohë të jashtëzakonshëm. Duket si tyll, jo si i qendrë e punuar me... Po ta shikoni, unë sigurisht besoj që ato kanë paguar njerëz për t'i bërë këto, nuk i kanë bërë të tëra vetë, një pjesë mund i kanë bërë vetë. Me porositur atë kohë. Atë kohë i kanë porositur. Pra e që ka rëndësi është që shikojnë si modelet e traditës të themi shqiptare, ashtu edhe modelet e reja që ishin sjellje të kulturës italiane apo të Art Deco, sepse flasim për fillimin e vitit. Pra në qoftë se ajo është centro e bardhë dhe e bërë me punim me gjilpër dhe është evidente, shumë finese dhe është evidente, do me thonë duke totalisht materiale. Mendojeni tani këtë ngjyrë, a mund ta mendoni që kjo ngjyrë të jetë bërë në vite 30 të shekullit kaluar? Pra flasim për atë kohë. E si mund ta ka realizuar, i interesuar? Teu është i tillë që ato kanë marrë mendafshë, të cilat unë besoj kanë ardhur në atë kohë nga, mund të kenë ardhur në atë kohë nga Italia dhe është punuar si një risi. Po ngjyra për shembull është thërsisht jo karakteristike. Apo kjo, që është po e njëjta, po në të verdhë, edhe kjo është e bërë me gjilpër, pra këto kanë më shumë kohë, kanë punime të bëra me gjilpër, edhe kjo është e bërë në këtë ngjyrë që është tërësisht jo tradicionale, të themi, si nuancë edhe si ngjyrë. Ndërsa tjetër, për shumë që atë kanë pasur, janë karakteristika gjëja të çuditshme, sepse ka pasur shumë teknika. Një nga këto teknikat është edhe teknika e të printuarit me boj. Ja dhe kjo është një gjë që kanë, kuptohet gjuhat e kohës, është e pajus gjyshes time, mu a thashë që duhet jetë 1930, 1930 dhe 1920. Po, këto janë të tëra të ardhura prej saj. Fantastike. Ne nuk i kemi, dhe me thënë gjysha nuk i ka përdorur, si tu a thashë. Se disa që qenë ato dhiza, të tani e drita. Po janë të, është të pikturuar, pra është, dhe po të lahet kuptohet që ikin, që që prandaj neve kemi një, absolutisht, këto janë mindilët që thoshim ne në thoshtë gjyshja ime, se shamit e dorës, për janë të tëra shumë delikate, të tëra mëndafshi, të punuara, të qëndisura, po të shikoni edhe nga mbrapa duken po thuaj se, si kur janë originale, si ku ta mamë, si kur janë të pikturuara. E, paske koleksion fantastikë, edhe ti si ruan këto, Erinda, më thuaj pak. Në fakt, duke mos i përdorur, edhe kjo është një nga të gjyra që më vjen shumë keq, sepse përpiqem që ti... Pyetja ka pasur gjithmonë, sa ka shumë bukura, po çkuftim ka ti mbash të mbyllura gjithmonë. Nga nga tjetër, sigurisht që kushton nëse i përdorur, sepse nuk jetoj gjatë. Po, e të disi mendoj, unë mendoj që kur ka ardhur në këtë pikë, them, kanë më shumë vlerë që të ruen si pjesët trashëgimis kulturore në këtë pikë, se sa pjesa tjetër. Unë do të tregoj tani dhe dy detaje shumë interesante, që lidhen edhe me një pasion timin. Tani, të gjithë, kur gatuajmë, bëhemi pistë, ju mund të amendoni.
Dhe pjesë e koleksionit dhe pjesë e pajës e gjyshes time kanë qënë edhe dy përpajse për gatimin. Kjo është e bërë me mermer. Sa e bukur, fantastike. Kjo është një mrekulli, është e gjitha në mëndash dhe i qëndisur e gjitha rëndin. Shikoj e qëfar me sy. Qëfar materiale, qëfar mëndash. Dhe po ta mbani mend, se tani nuk janë më kështu, këto, vjeshin këtu dhe kapeshin me kapsa. Do me thënë kjo pak a shumë edhe kjo e gjitha. E ti po për atësaj kohë, janë të tërë të pajës e gjyshes time. Një mrekulli. Dhe them që... Dhe të këtë jam... nusë shumë e bukur, gjyshja jo, të kur shmartuar. Sigurisht, që ka qënë gjyshja shumë nusë e bukur, pa tjetër, por edhe me ato vështirësitë e kohës. Po, sigurisht. Sepse nga të qënit ishte lufta, bas lufte ajo martua pikërisht, dhe me thënë, 24, pas e në 25 në lindi malë, dhe ndryshoj jeta. Ta mendosh se sa e vështirë ka qënë për ta për t'i ruajtur të gjitha këto gjëra, sepse jeta ndryshoj. Në shtëpinë e tyre, atyre u futën disa herë njërës të tjerë, pra nga që kishin një shtëpi me 4 dhoma, ata përfunduan që në këto 4 dhoma të fusin që të 4 familje të tjera, bas luftës dhe s'kishin dhe ku t'i mbanin, edhe një pjesë të sendeve i kanë shitur pikërisht sepse s'kishin më ku t'i mbanin. Dhe mëtej, gjyshja të regon se nga gjithë kjo mirëqënje, si të thuash që kishin më parë, vazhduan të kishin një jetë të themi të mirë, sigurisht, sepse punonin, e të tjerë, por arritën deri në atë pikë sa er pasere gjyshja nuk shkonte në përfesta apo në përgjo që organizoheshin pikërisht se kushtonte shumë për të blerë qoftë edhe një palçorape, apo për të blerë, pra jo i kishe të tëra, ku dium, që të themi, fustanet e balos të veta, që një nga pasurit e gjyshes time ishte që ajo është martuar me 5 fustane baloje. Edhe sot nuk kemi 5 fustane baloje, që jemi shumë mirë. Ajo i kishtë të tëra fustanin qanë të sandalet, po s'kishtë të qorape. Dhe er pasere këtë thoshte, do me thënë që sarë më thoshte i me më shkojmë këtë dyqani valutës, të blejmë, ajo kursente, gjyshen e kam pasu më të përmbledhur, gjyshja kursente, thoshte jo se të hargjojmë, të thujem florin që të blejmë qorape, me të drejt e kishte gjyshja shkret, jeta ka qënë e vështirë, dhe thoshte kam, kur vinë të rastis duhet shkojmë të me gjyshin në ndonjë fez, i thoshte shko me shazie, i thoshte së gjyshja shko, ajo thoshte po jo me mami nuk po shkoju, nuk shkoj, po pëse shkon, nuk kam qërape. A, u i thoshtë të punë të thash, më vjen kejsh të aheq nga buka e fmive. Mendoj se si ndryshoj jeta. Dhe, prandaj them që e kam, dhe me thënë, shumë të përjetuar këtë. Sot Breziri e ka harruar kohën e komunismit në një pjesë ma, duke përfshirë edhe Timbir. Dhe them do njëherë që edhe një pjesë ma dhe e tyret, e të rinjve, janë më shumë, të me thënë, të majtë bëhen edhe më socialist në njerë, se sa duen, por nëse unë dëgjoj, her pasere, apo ka qështje që evokojnë komunizmin, realisht ende drithëroj, sepse ka qënë një periudhe cila realisht e ka shpërfituruar njeriun, dhe ka qënë sistemi cili ka shkelur në mënyrë absolutet drejtat e njeriut, sigurisht duke pasur edhe ndojnë gjë avancim, se nuk është se gjdo gjë ka qënë negativ. Po do ishin bërë edhe në dojë ishin bërë në gjdo loj, por është vërtet nuk duhet të harrojmë që ta themi ato që ka qënë e vërteta, pra ato gjëra që kanë vuajtur njerëzit tanë, në jetën e tyre të përdiqme, në sjelën e tyre të përdiqme, nuk kanë qënë dvogla. Dhe prandaj them që këto marë një vlerë më të madhe, sepse janë ruajtur dhe kanë kaluar në pratë periud. Si do mos për një kalvare në grave, le tevi, në gjithë të histori. Mirë, Erinda, ndua të ledzoj një shprejhje që ti e ke thënë edhe që neve nga ka pëlqyre kemi shkoputur sot këtu, për të rikëthyre dhe njerë tek gratë sot, tek dita e 8 marsit, ti thua, shpërblimi më i mirë që shoqëria mund të japë një gruaje, është vlerësimi ndaj arritjeve të saj, jashtë çdo stereotipi paragjykues, veçanërisht pa u nisur nga seksualiteti. Ne e shpjeguam pak më herët, po shumë e bukur si shprehje. Edhe u mendoj që është shumë e rëndësishme dhe që duhet theksuar dhe ndoshta duhet pasur parasysh edhe për ta trajtuar edhe më gjerë dhe më tutje. Pikërisht këtë lloj këndvështrimi të gjërave. Ke shumë të drejtë, faleminderit shumë që pas keni nxjerr dhe ju këtë si shprehje. Unë thash edhe e them në mënyrë të vazhdueshme që ka momente në të cilat çdo grua, cila është në karjerë dhe që ka avancuar, ndihet e
shkatruar të themi nga gjua e ashpër dhe paragjykuese që përdoret ndaj tyre në mediat sociale, në përgjithësi, duke i etiketuar në mënyra nga më të ndryshmet, duke vlerësuar çdo gjë tjetër apo mbi vlerësuar çdo gjë tjetër përveç asaj që ajo ka bërë mirë, do të thënë mendjes, punës apo atë që ajo ka arritur dhe ka realizuar. Dhe si gjithë gratë të tjera, edhe unë nuk kam qenë e përjashtuar nga këto. Dhe duke pasur dhe nga eksperjenca ime personale, them që është shumë e rëndësishme që ne t'i themi stop kësaj lloj kulture dhe kësaj lloj qasjeje, duke bërë ç'është mundur që të vëmë gishtin tek ata persona të cilët e realizojnë një gjë të tillë, sepse duke bërë ata në këtë mënyrë, ato vazhdojnë dhe rrisin atë ciklin e pamohueshëm të denigrimit, edhe nëse nuk është gjurit, po të denigrimit të një zonje, vetëm sepse ajo është grua dhe vetëm sepse e shikojnë si një objekt seksual. Nuk duhet parë gruaja si një objekt seksual. Gruaja duhet parë në çdo element të saj që është arritjet e saja janë të jashtëzakonshme, së pari sjell në jetë qenjet njerëzore, dhe së dyti edhe ajo vijon dhe kontribon 50% në mos më shumë në edukimin, rritjen dhe mbarvajtjen e kësaj shoqërie që neve kemi. Por pa mohuar, absolutisht. Por pa mohuar edhe individ, edhe atë që ajo duhet të jetë një individ i cili është pjesë e bukurës, që ka qef të vishet, që ka qef të lyhet, që ka qef duket mirë. Pse duhet të heqim dorë, sepse shikoj her pas here ne duhet të heqim dorë edhe nga këto element që ne mund t'i kemi dëshirë, sepse në një farë mënyrë na etiketojnë si të lehta, të parëndësishme. Jo, secili prej nesh ka të drejtë ta shfaqë individualitetin e vet në mënyrën që ai e mendon më mirë, edhe duke u veshur bukur. Dhe janë kaq të bukura këto fjalë, Rinda. Që i the sot pikërisht në këtë ditë të rëndësishme për gratë, kudo ku janë, ka një moment tani që janë disa gratë të tjera, le të themi, ndoshta ti i njeh sepse janë njerëzit me cilët punon gjithmonë, por që sot kam vendosur të bëj një surprizë për Erindën. Është një tufë e bukur me lule që vjen sot për Erindën dhe me një mesazh shumë special. Oh my god. Faleminderit Romin, është gazetaria jon që na ndihmon. Kjo është një tufë e lule, e sjell kaq bukur bashkë me një vazo, Erinda, dhe vjen nga vajzat dhe gratë e stafit tënd, të cilat sot në këtë ditë të shënuar deshën të realizoni një surprizë të bukur dhe kanë dekoruar kaq bukur me thënë të drejtën vazoja më e bukur që ka ardhur ndonjëherë në studion tonë me shikojën, kështu që përgëzime edhe vajza me shije. Por ka shumë faleminderit. Ju shumë të bukur për ty. Shumë faleminderit, ta lexoj tani, unë nuk do të bëhem të mos. Unë do të lexoj ti, do ta lexoj unë pastaj, po që ta lexoj, do të bëhem të mos emocionohem. Në këtë ditë rëndësishme, sikurse 8 marsi, ne gratë e institucionet e avokatit të popullit dëshirojmë të shprejmë përzemërsisht respektin ton për rolin tuaj frymëzues. Ju dërgojmë këto lule si simbol të konsideratës sonë dhe kontributit jashtëzakonshëm duke ndikuar thellë në rrugën e drejtësisë dhe barazisë. Dashur avokate, të jeni krenare për sukseset tuaja, me energjin, guximin, vizionin dhe pasionin tuaj, mbeteni një vlerë e shtuar për shoqërinë. Unë nuk e di, ai meritoi të gjitha këto. Meriton të gjitha. Erinda, mesazh shumë i bukur nga vajzat e gratë të cilat punojnë me Erindën, me avokatin e popullit. Faleminderit shumë. Nuk besoj se kam bërë kaq shumë sa për ta merituar, është mirësia e tyre. Sepse në çdo raport dhe në çdo marrëdhënie ka dy anë. Në qoftë se njëra palë jep, nuk mund të ndodhë të mos japet edhe pala tjetër. Prandaj them që falenderoj jashtëzakonisht shumë për këtë surprizë. Edhe di kush është pas kësaj surprizës. Unë ndërkohë falenderoj gjithashtu shumë që u bën pjesë e programit ton në këtë formë. Ato donin patjetër që sot në 8 mars të cilin publikisht këtë mirënjohje që kanë në bashkëpunimin me ty edhe këtë falenderim. Së falenderit Rudin, së pari njëherë duhet të falenderoj ty që më dhe mundësinë për ta bërë këtë gjë në emisionin tënd që është sigurisht simboli i baziteve të grave. Unë, më tepër se të jap një mesazh, dua që të promovoj një iniciativë të re që ne kemi marrë si institucioni avokatit të popullit së bashku me UN Women. Ne në zyrën e avokatit të popullit kemi krijuar një qendrën kundër feminicidit, që është një qendër tashmë e cila do të evidentojë dhe do të ruajë dhe do të përgatisin ka një raport çdo vit
për problemin e feminicidit, për te faktit, sepse kemi parë sa herë ka një rastin të vdekjes e një gruaje, ose të vrasjes e një gruaje për shkak se ajo është grua, ne kemi vetëm ditën e parë problem. Pra, dita e parë, e cila ka, dhe më të shoqëria tronditet, por nuk dim që ka ndodhur më pas. Dhe pikërisht këtë gjë ne tani do ta evidentojmë, duke parë çfarë ndodh më tej, çfarë vendime gjyqësore do të merren për ata që kanë qenë të themi shkaktarët e vrasjes, çfarë ndihme do t'u jepet atyre, sepse ata kanë nevojë për ndihmë psikologjike, çfarë ka ndodhur me fëmijët nëse ka pasur fëmijë, çfarë ka ndodhur në me këtë histori që është fatkeqësisht një histori shumë e keqe, por që nga ana tjetër duhet të dokumentohet në mënyrë që këto ngjarje të mos ndodhin më. Edhe kjo është një lajm i mirë dhe është një lajm shumë i mirë dhe është avokati i popullit do të jetë Feminine Side Watch për Shqipërinë, sepse kemi pikërisht mandatin e duhur dhe kemi edhe kapacitetet për ta çuar këtë punë dhe për ta evidentuar edhe këtë punë deri në detaj. Kështu që ajo që unë dua të them, ajo që dua të them është se ndonse kjo nuk është një gjë shumë e bukur, çështja e feminicidit, sigurisht është një ka plagët më të mëdha të shoqërisë moderne, gjithsesi fakti që ne jemi aty për të ardhur në ndihmë këtyre grave dhe për të dokumentuar gjërat e tilla të mos ndodhin është shumë e rëndësishme. Prandaj faleminderit shumë që e dashur. Faleminderit ty e dashur. Gjithë të mirë. Ishte kënaqësi që patëm Erindën sot, avokatin e popullit, por që për te titullit të madhe dhe emrit të madhe që ka avokati popullit të erdi sot në një biset shumë të vërtete dhe shumë natyrshme. Duke folur për punën, për profesionin, për familjen e saj, për gjithë trashgiminë e vlerave le temi që familja i ka për cjell, për të qenë ajo që është sot. Grua e zonja e suksesme, si Erinda Balanca, i avokate e talentuar dhe sot avokati popullit. Falenderoj shumë që ishe me ne sot. Falenderoj të gëzuar të të marsin edhe njerë. Kemi publicitet, këthemi pas pak. Calendar.